Pse rubrika "Një minutë sa një botë"? Sepse koha nuk matet me sekonda, por me thellësi. Sepse një minutë e mbushur me mendim vlen më shumë se një jetë e harxhuar në zbrazëti. Sepse bota ka nevojë për fjalë që digjen, jo që zhurmojnë. Sepse në një botë që flet shumë, kush di të thotë pak, por sakt, mund të bëhet dritë. Një minutë është thirrje, zgjim, ngritje, lartësim. Është një udhëtim i beftë nga harresa në vetëdije, nga rrjeti social te rrënja shpirtërore. Është një mënyrë për të thënë: "Unë jam këtu, kam një fjalë, nuk dua të të marr kohë, por të të jap kuptim, dua të komunikojmë." Sepse kur fjalët përmblidhen në thelb, ato s'janë më fjalë, por shenjë. Dhe kjo minutë është shenja jonë që ende ka njerëz që mendojnë, ndjejnë dhe jetojnë.